Green Park Restaurant, ambient plotës ku natyra ka hedhur demon e saj si për të na dhënë më shumë gjallëri me ngjyrat dhe peizazhin elitar. Ky është bar restaurant Green Park. Për çdo event tuaj, por dhe për kënaqësinë e secilit, ky restaurant ju surprizon që nga gatimet tradicionale të gatuara me mjeshtri nga kuzhinierët tanë, por kurrë fjala e saj është kuzhina italiane. Ajo që na bën të festojmë të gjitha ritet është vera. Shumë lëshmërinë e saj do ta gjeni vetëm në Green Park. Me këtë panoramik kaq të këndshëm, ju do të kaloni çastet më të bukura që ju rezervon ky vend special. Peizazh, kuzhinë dhe ambient shplodhës, këtë të ofron vetëm Green Park Restaurant. Adresa: Divjak pranë lagunës së Karavasas. Numër kontakti 068 35 78 996 dhe 068 35 78 995. Green Park Divjak, aty ku natyra është para sa vetë.